Volkswagen, vetura e popullit, solli në treg edhe një tjetër kryevepër. Tiguani 2024-tës, si modeli më i shitur i kësaj marke, vjen me një dizajn të përditësuar e teknologji të avancuar, në të cilën përfshihet edhe IQ Drive, e cila ofron aftësi gjysme autonome të drejtimit, kontroll të përshtatshëm të ngasjes, ndihmë për mbajtjen e kursisë e të tjerë. Atë sot po asjelim për mes Porsche Prishtina, që këto bisha tash i ka të gatshëm për klient. Në vërtet është veç 3 cm ma i qatë se Tiguan i kalu, është pak ma i nalt, po prakticitetin e pamin e ka si kesh shumë i malë. Habit është doke që është në kategoritë Tuarega. Aerodinamikën për SUV-a e ka të jashtë zakonshme. Do më thonë, për ata që merin një vesh në aerodinamik, komicien ti sa ma i vogën në aerodinamik është ma i mirë. Do më thonë, shumica e kjereve e kanë mes 0.25 dhe 0.35, Tiguani 3-shi e ka 0.28, dëmë thonë ka ekonomi, nuk ka zhurë, ka aerodinamik që nuk është maj mirë se krejt SUV-a tje, dëmë këtë këto off-roadat të tje. Në një atmosferë të mirë, muzikë dhe Tiguanet për rreth, vjen momenti për t'i zbuluar para tëftuarve, medjeve, por në përgjithësi para tregut kosovar. Sot jena këtu të prezentimi modelit ma 3 Tiguanit. Tiguani është një model shumë i rëndësishëm për neve, për shkak se është prej veturave ma të kërkume, ma të shitne dhe ma të sukseshme që e prodhon Volkswageni. Do me thonë që shepam edhe gjatë prezentimit, krejt e presim që Golf jo vetura ma e shitune e Volkswagenit, realisht është Tiguani. Edhe kjo për arsye se i plëcën shumë prej kërkesave që i kanë klientet në ditët e sotshme. E pom që në bazë të prezantimit, e pom që realisht nuk është vetëm veturë e shpejtë, nuk është vetëm SUV për shpejtësi, për familje, për shoqëri, por e bën një farë kombinimi për të gjitha shoqëritë. Kujt mundet më u dedikuo dhe me çfarë çmimi mundet me hy një SUV i tillë në tregun e Kosovës? Tiguani, e mira e Tiguanit dhe suksesi i Tiguanit është gjithmonë te ajo që është i përshtatshëm qyshta dhe ti, do me thoni, e ka dhe shpejtësin e mjaftushme, komoditetin, elegancën, sportivitetin për ata që dojnë sportiv, edhe është një kërë që e përthekon një pjesë shumë të madhe të tregut. Çmimi i Tiguanit në Kosovë ka me fillu prej 40.000 eurove, më ndej varësisht prej pajisjeve mund të në shku ma nalë, mirë po, na menojmë që është një vetur që e godet atë sweet spot që dojmë na që i plëcon krejt kushtet, për dikon si për biznise që dojnë vetura ekzekutive, si për familje që dojnë vetura familjare, thash edhe për ata që jenë matri që dojnë pak ma vëzitje sportive, paketa airline është një paket që ofron pamje sportive, vëzitje sportive, edhe sistemi i pajisjeve që i ka i ofron diçka për se cilin ato që dënë. Ka mundësi tjera për pos për me e pos me pos në prënsi në SUV të tillë, do të gjithësysh cash, do të me muna me në farë mundësi e tjetër? Jo, na në Porsche Prishtina ofrojna mundësi të financimit me krejt bankat që operojnë në Kosovë, do me thonë edhe shumica e shqitjeve ndodhin me financim, mundësit jenë shumë të favorshme, kryesisht ka lidhen me një pjesë të vogël të avansit të fillim që si pas kërkesave të bankës, mandej me kreditmarje deri për disa vite, kështu që mundësia me ardhit të Tiguanit shumë e lehtë. Gjithashtu në Porsche Prishtina ne pranojmë edhe vetura të vjetra, që i kanë pas klientat në shfrytëzim që mundemi me bu ndryme, kështu që nuk është shumë e vështirë me ardhit të Tiguanit i ri. Edhe varianti hibrid nuk mungon prandaj me një vetur të tillë. Keni gjithmonë komoditet, siguri, e pse jo, edhe adrenalinë.